Kam në esinë që u bërë me dje pak më parë, që t'ju bëj me dje se më në studi është bashkuar zoti Fatmir Xhafaj, kandidat për deputet i Partisë Socialiste në qarkun e Tiranës. Zoti Xhafaj, mirëmëngjes i përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se vjen në shtëpi ditës të ju. Mirë se gjeta, është kënaqësi ngrihem çdo mëngjes me ju, kështu që tash jemi live. Faleminderit, edhe për ne është kënaqësi. Spari sot është e fundit e fushatës elektorale. Si kanë shkuar këto ditë të fushatës, edhe le të themi cili ka qenë paga shumë mëngjesi juaj i zakonshëm? Ka qenë periudhë intensive, si për herë në fushatat elektorale, që janë intensive, por këto ka qenë pak më shumë intensive për shkak të situatës pandemisë dhe detyrimit që kemi për të zhvilluar takimet në grupe më të vogla, që do të thotë që duhet të kesh më shumë takime, gjithë krijon impenjim më të madh nga pikpamja e kohës. Dhe natyrisht nuk t'i jep mundësi për të takuar me shumë njerëz dhe kësaj duhet të shfryzosh çdo orë, çdo minutë të ditës për të pasur mundësinë për të takuar sa më shumë njerëz, sa më shumë qytetarë dhe natyrisht edhe strukturat përkatëse elektorale. Zakonisht një ditë në për mua fillon pikërisht rreth kësaj ore, ndjek lajmet, shikoj çfarë ka ndonjë gjë të re, sigurisht është normale. Dhe gjë e parë që bëj, filloj kam një orar telefonatash. Më duhet që 3 herë në ditë, në mëngjes, në drekë dhe në mbrëmje, të bëj një cikël telefonatash që lidhen me strukturat, me organizimin e punës dhe natyrisht me qytetarët, me votuesit, me zgjedhësit. Janë shkëmbime telefonatash për situatën, për organizimin e procesit, por natyrisht edhe për të kërkuar votën, edhe për të thënë faleminderit kur merr mbështetje. Okay. Cilat janë pritshmëritë që keni zoti Xhafaj në terren? Ju fushatë elektorale bërini në njësinë numër 10. Çfarë pritshmërisht keni në terren? Le të themi së pari për Partinë Socialiste dhe më pas për ju le të themi personalisht si kandidat. Padyshim qëllimi kryesor është rezultati për forcën politike. Pra, vota për numrin 12 në listën e subjekte elektorale për Partinë Socialiste dhe ne shpresojmë fort që do të kemi një rezultat shumë të mirë. Jo vetëm tek njësia ku unë kam një përgjësie të veçantë, si shumë kolegë të tjerë në pjesë të tjera të teritorit të qarkut të Tiranës, por ne besojmë fort që në gjithë qarkun e Tiranës do të marim një rezultat shumë të mirë se ndoshta dhe viti 2017. Deri në sa mandate deputet është paga shumë i keni pritshmërit? Nga njoja që unë kam, besoj që ne marim rreth 19 mandate në qarkun e Tiranës. Po, nuk jam vetëm çështje shifra, nuk është çështje sondazhe, por është edhe çështje ndjesie, komunikimi me njerëzit, mënyra se si jemi pritur, marrëdhënia që kemi ndërtuar, etj. Janë një sër faktorësh edhe emocional, të cilat nuk mund ti kuadratosh dot në sondazhe apo në raporte. Kështu që e gjitha kjo ndjesi që kam spaku unë nga kontaktet e mia, thash, jo vetëm tek njësia përkatëse, por në të gjithë qarkun e Tiranës, për shkak se ma imponon pozicionin listë, apo e drejta, për shkak se ne nuk kemi thjesht përfaqësues, nuk zgjidhemi nga njësia e caktuar, por me votat e të gjithë qarkut, pra që do të thotë Kavajës, Rogozhinës, Vorës, Kamzës, Paskuqanit, fshatrave të Tiranës dhe lagjeve të saj dhe pa dyshim në të 11 njësit administrative që ka Tirana dhe nga gjitha këto kontakte në ndjesia shumë pozitive. Zotë Xhafaj, ju paga shumë për pritshmëritë janë tek 19 deputet. Ju në fakt e keni edhe në xhaketën tuaj, jeni numri 23 në listën shumë emërore të kandidatëve të Partisë Socialiste. Do të thotë, le të themi në një farë mënyrë nëse përdorim këtë term, që duhet thyeni listën për që në... Ka një herës. Po, nga pikpamja, po, exakt, një numër të cilat janë pritshmëritë, sa janë shanset që ne të shohim sërish Fatmir Xhafaj në kuvendin e Shqipërisë? Besoj që janë 100%. 100%? Po, besoj. Besoj, dhe kjo është një ndjesi që rrjedh nga ajo çfarë kam parë gjatë gjithë këtij procesi dhe në mënyrë veçantë nga komunikimet e jashtëzakonshme
që kam pasur me qytetarët në Tiranë dhe jashtë bashkisë së Tiranës, në të gjithë qarkun e Tiranës, çfarë unë kam marrë prej tyre dhe jam shumë i kënaqur nga mbështetja që kam marrë, që pa dyshim është një përgjegjësi tjetër ere dhe shumë e madhe në këto rrethana për mua si përfaqësues i tyre. Unë dëshiroj t'i falenderoj të gjithë ata që më kanë mirëpritur gjatë saj fushate elektorale, që më kanë dhënë mbështetjen e tyre dhe që më kanë garantuar që pas nesër, ditën e diel, në 25 prill, ata do të votojnë për Partinë Socialiste, numrin 12 të listës Partinë Socialiste, dhe kanë vendosur të më besojnë mua duke më votuar në listën e Partisë Socialiste numri 23 të saj. Dhe kjo është, si thash, është një përgjegjësi e zakonshme. Zotë Xhavaj, Partia Socialiste kërkon mandatin e tretë qeverisës. Sigurisht në këto vite pluralizëm vemi nuk ka ndodhur ndonjëherë. Sa janë shanset dhe pse një qytetar i Republikës së Shqipërisë, po e themi përjashtuar apo zhveshur totalisht nga bindjet politike, duhet votojë për këtë forcë politike? Nuk është çështje mandatesh, është çështje qeverisje. Mund të jenë një, mund të jenë dy, mund të jenë tre, mund të jenë dhe katër mandate, po është shumë e rëndësishme se çfarë forca politike që kërkon të rrinë pushtet, të qëndrojnë pushtet dhe të qeverisë vendin merë përsipër përball qytetarëve në raport me pritshmëritë dhe interesat e tyre. Dhe Partia Socialiste në këto 8 vjet dhe në veçantë edhe në këto 4 vjet ka dëshmuar përgjegjshmëri në raport me qytetarët, me interesat e tyre, ka dëshmuar përgjegjshmërinë në qeverisjen e vendit dhe në mënyrë veçantë ka ndërmarrë një sër reformash bazike, jetike për fatet e vendit, për konsolidimin e demokracisë, për konsolidimin e shtetit së drejtës. Janë reforma të cilat do t'i ndryshojnë faqen e vendit, janë reforma të cilat do t'i japin një kuptim të ri marrëdhënieve politike shoqërore në vend dhe unë besoj që Partia Socialiste ka dëshmuar fort, jo vetëm përmes një sër rezultatesh konkrete në raport me zhvillimin ekonomik, social të vendit, por mbi të gjitha për ato reforma të mëdha që shtetformuese që kanë ndërmarrë gjatë kësaj periudhe, të cilat janë në një cikël zhvillimi dhe kanë ende nevojë për vizionin, për vendosmërinë e Partisë Socialiste në qeverisje që të mund të shkojnë deri në fund. Sepse, për shkakun po marrim reformën në drejtësi, e cila është një nga luftrat kryesore ku është angazhuar Partia Socialiste gjatë tyre 8 vjetëve dhe ku betej pas betej ka mundur ta kthej atë projekt të rëndësishëm në një realitet konkret zhvillimi, ka ende nevoj për ta mbështetur dhe për ta konkretizuar dhe për ta çuar deri në fund në mënyrë që qytetarët të shohin të realizuar atë premtim të madh të Partisë Socialiste. Të kuptoj, unë kisha një pyetje të veçantë, se ju jeni një njerëz kryesor të reformës së drejtësisë, por më që jemi në këtë aspekt. Kryeministri thotë që 25 prill varet edhe fati i reformës së drejtësisë. Shigjeton ish kryeministrin Berisha apo edhe presidentin Meta. Ju si mendoni, varet fati i reformës së drejtësisë dhe në zgjidhjen e 25 prillit dhe çfarë do t'u thoni atyre teleshikuesve që i ndoqët disa biseda që në komunikimin e përditshëm që kanë me ta, nuk kanë besim, edhe në momentet që ne flasim, një pjesë e mirë e tyre nuk ka besim, SPAK-un e quajnë as SPAK apo me terma të tjerë, po çfarë mund t'u thoni? Besoj që kryeministri ka të drejtë në këtë deklarim të ti. Dhe kjo nuk është një retorik për thjesht për në kuadrin e këti procesi elektoral, por është një vlerësimi drejt që lidhet me faktin që është e vërtet që është e pak thyshme reforma ndrejtësi në mënyrën se si a është dizenjuar, është konceptuar dhe sot për më tepër sot që ne kemi të ngritura institucionet e reja të drejtësisë dhe ato janë, pavarësisht se janë ende në hapat e parë dhe kanë dëshmuar goxha zhvillim, goxha përkushtim dhe edhe përgjegjësi, por edhe sepse
Në këto, ky mandat është i rëndësishëm për të mos, për t'i dhënë rrugë këtij procesi për një arsye të fortë. Fakti që ka nevojë për të pasur një klimë mbështetëse ndaj institucioneve të reja, për t'u fuqizuar ato, për të filluar ato për të dhënë rezultatet e para dhe çka do ta bënte procesin të pakthyeshëm. Pra, qytetarët duhet vjen besojnë te reforma drejtësie? Absolutisht po. Absolutisht po. Sepse reforma drejtësie është themelore për fatet e vendit. Reforma drejtësie është themelore për një qeverisje shumë të mirë, një qeverisje shumë të përgjithshme. Dhe duhet ta heqin nga mendja që tashti, nuk është e kapur, le të themi, nga asnjëherë prej palëve. Për fat të keq, ky koncepti i kapjes së reformës ka zënë vend në një kuptim për shkak të atij si aty keqpërdorimi që është bërë nga opozita gjatë gjithë kësaj periudhe, e cila jo thjesht dhe vetëm nuk ka qenë kontributore në këtë proces, por ka qenë agresive dhe ka bërë të gjitha përpjekjet për ta penguar ecjen e reformimit të drejtësisë në tërësi, procesin që në hapat e para dhe gjatë gjithë procesit, gjatë gjithë momentit të realizimit të tij. Por, kjo është një perceptim i gabuar, për shkak sepse kemi dy gjëra krejtë ndryshme. Nëse deri dje, gjithë institucionet e sistemit të drejtësisë formatoheshin duke u mbështetur në vullnetin e politikës, në pëlqimin e politikës, në miratimin e politikës, sot, institucionet e drejtësisë, prokuroria, gjyqësori në të gjitha nivelet e ti, janë tërësisht të pavarura nga politika. Kanë një pavarësi absolute në ushtrimin e detyrës dhe të përgjegjësive të tyre. Nëse sot flasim që dje një prokuror që të emëroi në prokurorinë e krimeve të rënda, që të bënte një karrierë, të ishte drejtues në prokurori, do duhej të kalonte përmes strukturave të centralizuara, që rridhnin nga politika ose drejt për drejt me emërime të natyrës politike, po kështu edhe gjyqësori. Nëse dije një prokuror në vendimarrjen e tij ishte shumë i varur, i ndikuar nga autoritetet e tij më të larta, për shkak sepse prokuroria ishte një organ i centralizuar, sot prokurorët kanë një pavarësi të plotë që ua garanton kushtetuta dhe ligji në hetimin e veprave penale. Pra kemi dy pamje krejtë ndryshme. Na nuk ka ligji, kushtetuta, ligji jo më nuk e lejon, po e ndalon çdo lloj ndikimi, çdo lloj interference të politikës dhe njerëzve të veshur me pushtet, njerëzve me ndikim financiar apo njerëzve të fortë. Natyrisht kjo mbetet në çmimin e atyre që i kanë marrë përsipër ta ushtrojnë këtë përgjegjësi, të bëjnë drejtësi në këtë vend. Dhe prandaj ne bëm gjithë procesin e vettingut për të larguar nga radhët e tyre njerëzit e implikuar apo që nuk plësonin kriteret e nevojshme, standardet e nevojshme për të qenë pjesë e këtij sistemi, dhe jemi duke e pastruar sistemin, çka do thotë që ata që do të shërbejnë në sistem janë njerëz me do të jenë njerëz me integritet. Dhe e fundit duhet kuptojmë që në këtë moment bashkëjetojnë të dy pjesët, edhe e vjetra edhe e reja në sistem, sepse nuk mund ndërtoj gjithë ky pushtet, gjithë ky sistem duke e fshirë një ditë bukur dhe në mëngjes duke thënë sot po fillojmë ndërtimin e pushtetit e sistemit të ri të drejtësisë së re, sepse kjo do të krijonte një antikap të rëndësishëm në funksionimin e shtetit dhe shtetit të së drejtës në veçantë. Se minutat e fluturojnë, për të rikthyer dielës, ka një betejë personale Fatmir Xhafaj, si nga figurat, le të themi, me më shumë ndikim në Partinë Socialiste, dhe mendon se ka një venitje të kontributit apo le të themi të figurave të vjetra në Partinë Socialiste me kontribut nga struktura drejtuese të kësaj forcë politike. Kemi parasysh edhe disa kandidatë të tjerë me kontribut të madh që janë le të themi në pjesën apo vinë në kuqet listës. Unë jam pjesë e betejës së pjesë e ekipit të Partisë Socialiste dhe rrjedhimisht jam pjesë e betejës që është duke bërë Partia Socialiste në këtë proces elektoral dhe para së gjithash se do dëshiroj këtu karrierën time personale,
votën për mua natyrisht dëshiroj edhe punoj çdo ditë për fitoren e Partisë Socialiste, për rezultatin e Partisë Socialiste, me bindjen e plot se Partia Socialiste aktualisht është alternativa më e mirë qeverisë në këtë vend. Dhe ngjarjet e fundit dëshmuan pikërisht këtë gjë. E kanë bërë më në një kuptimin e kanë bërë më të vështirë procesin, e kanë bërë më të dhimbshëm realitetin politik në vend, por nga ana tjetër unë besoj se kanë bërë më të lehtë zgjedhjen e qytetarëve në 25 prill në garën ndërmjet alternativave politike. Ata duhet zgjedhin dhe besoj unë se kanë më të lehtë të zgjedhin atë forcë politike që ju garanton atyre siguri, qetësi dhe vështrim nga e ardhmja dhe ajo është Partia Socialiste e Shqipërisë. Për sa i përket individëve që janë, ne që jemi pjesë e ekipit e strukturave, më duhet të them që Partia Socialiste është një kombinim shumë i mirë, ende është një kombinim shumë i mirë i gjeneratave në Partinë Socialiste dhe i të tre gjeneratave në Partinë Socialiste dhe është gjë pozitive për Partinë Socialiste, por edhe për qeverisjen e vendit, ruajtja e kësaj balance, ruajtja e të tre këtyre grupimeve ose kategorive në mënyrë që të secila prej tyre sjell eksperiencën, pra të kemi një kombinim të shkëlqyer të eksperiencës, të përvojës, të energjive për të krijuar një skuadër sa më eficiente. Përpara se të them cili është mesazhi juaj për gjithë votuesit e qarkut të Tiranës, dua të më komentosh zoti Xhafaj në këto zgjedhje, në këtë fushat, rolin e presidentit të Republikës dhe të opozitës, pra si duket opozita dhe çfarë fushat e ka bërë opozita, sepse është regjistruar edhe një ngjarje rëndë fakt në Elbasan. Spari aktualisht ne nuk kemi president Republike. Dhe kjo duhet pranuar është te për të flasësh për rolin e presidentit. Tu duhet flasim për rolin e Ilir Metës. Pra, Ilir Meta është në funksionin e presidentit, është në karigen e presidentit, por nuk është duke u sjell si president Republike. Në respektim të kushtetutës dhe të asaj çfarë ka parashikuar kushtetuta në raport me rolin e presidentit si kryetar shteti dhe përfaqësues i unitetit të vendit. Përkundrazi, ai është e ka deformuar këtë qasje, këtë përgjegjësi dhe është në tejkalim të gjithë kufive të përgjegjësisë së tij kushtetuese. Kështu që është e tepërt të flasim sot për president Republike. Ne nuk e kemi një të tillë, për fat të keq. Kurse për sa i përket opozitës, mua vjen shumë keq, ndihem realisht keq, edhe për shkak të karrierës së gjatë që kam në politikë, por edhe për atë se si e shoh unë një qeverisje të mirë, të shëndetshme, një shtet të fortë në një vend demokratik, në cilën nëse mungon një kraj i rëndësishëm si ç'është opozita, natyrisht i bën një dëm të madh demokracisë. Dhe unë them që ne sot kemi një opozit që destruktive, një opozit që për fat të keq nuk ka mësuar gjë nga djeshmja e saj dhe që ka ende një qasje të vjetër pavarësisht kostumeve të reja që po përpiqet të vesh. Ngjarja e Elbasanit është treguesi më kuptimplot i kësaj qasje, i kësaj mendësie që zotron sot në leadershipin e opozitës dhe posaçërisht të partisë demokratike. Ekzistenca e përpjekjeve për të krijuar struktura paralele, për të krijuar një shtet paralel është e dënueshme dhe është haptas në kundërshtim me kushtetutën. Dhe nëse unë do të isha në vendin e prokurorëve, para se të padyshim do të jepja gjithë përgjegjësinë penale që meritojnë të gjitha ata që janë të angazhuar në këtë akt kaq të rënd, por nuk do të lija pa përgjegjësi edhe njerëzit që e kanë ideuar dhe konceptuar dhe në mënyrë veçantë me sa kam parë unë, kryetarin e Partisë Demokratike, Lulzim Bashën, dhe drejtusin
e caktuar prej ti në qarkun e Elbasanit, Gazmend Bardhi. E kuptoj. E fundit fare, se e gjithë biseda faktisht e keni si, cilë është mesazhi për votuesit e gjithë qarkut Tiranës, që nga Vora, Paskuqani, Kavaja, Rogozhina, përveç atyre të njësisë 10 që i ketë takuar për ditë? Mesazhi është fare e thjeshtë. Duhet të zgjidhni midis këtyre dy filozofive, midis dyre qasjeve, sepse është shumë e rëndësishme, sepse duke votuar në 25 prill, në 4 sekonda apo në 4 minuta do të bëni zgjedhjen e jetës suaj. Në 25 prill do të votoni jo thjesht për një forcë politike, jo thjesht për pushtetin, po do të votojnë për shtetin. Do të votojnë për të ardhmen e fëmijëve, e familjeve dhe të fëmijëve të tyre. Dhe unë i ftoj ata të votojnë në 25 prill për Partin Socialiste, si alternativa me mirë dhe sigurt për fëmijët e tyre, për të ardhmen e tyre. Natyrisht, nëse ende nuk e kanë bërë zgjedhjen e tyre, ju ftoj të më zgjedhin mua, numri 23, si përfaqësues të tyre në Parlamentin e Shqipërisë. Zhaj, falenderit, urojë sukses. Falenderit. Falenderit, ishte kënaqësi që ndajmë këtë minutë arsye. Falenderit ju. Shkëputen e këto mena një hapësirë publicitare shumë shkurtër, rikthehemi mirë pas pak në shtypin e ditës së jo.